jeni diku në dakordsim me gjykimin e Zotit Andonin që ndoshta dhe Bashkimi Evropian ka momentume kur ka treguar që nuk ka luajtur fair play me Shqipërinë? Absolutisht jam dakord, por në fakt parashtrua nga të gjithë fakti që dhe Shqipëria, pra kjo është si një lloj tangoje. Pra dhe Shqipëria nuk ka bërë mjaftueshëm për të kapur pikërisht ato windows of opportunity apo mundësitë që janë dhënë përgjatë viteve. Duke filluar në fakt luti e mori pak më vonë, por duke filluar nga 97 me anus horribilis. Shqipëria dhe 96 ka pasur një rritje ekonomike pavarësisht firmave piramidale prej 13.6%, rritje dy shifrore ekonomike, ka qenë në ballë të shteteve të tjera. Gjithë procesi stabilizimi asociimit filloi për shkak të luftrave të Miloševićit në ish Jugosllavi. Shqipëria u përfshi pa të drejtë në këtë ekuacion. Ai termi tashmë i përdorur rëndom Ballkani Perëndimor që zvendçoi Europën Jugulindore është termi i vitit 1999, që në atë kohë kuptonte vendet e ish Jugosllavis minus Slovenia plus Shqipëria. Pastaj u bë minus Kroacia. Dhe Shqipëria u përfshi pa të drejtë, megjithëse ishte një vend që ndryshe nga të gjithë pjesa tjetër e Europës Lindore. Nuk u ballafaqua me transformimin e trefishit që vinte në dukje sociologu i famshëm Klaus Hofer. Pra Shqipëria nuk i krahas demokracisë dhe krimit të kalimit të ekonomik transformimit ekonomik, nuk kishte probleme me konformimin apo identitet formimin dhe shtet formimin që kishin vendet baltike apo vendet në ish Jugosllavia apo vendet tjera të Europës, përfshirë Çekoslovakinë apo vendet Vishegradit. Shqipëria ishte një vend monoetnik, pra 98% popullsi shqiptare, ishte një vend me kufi të fiksuar, me përshtim të çështjes së delimitimit të shelfit kontinental me Greqin që vazhdon ende dhe sot e kësaj dite, pra dhe ky është një dështim i klasës politike që nuk ka arritur ta konkludoj suksesshëm. Dhe Shqipëria nuk ka pas problemet që kishte fjala bia të përmendi ambasadori me Maqedonie Veriut për shkak të emrit me fqinjit e saj, me fillimisht me Greqinë dhe pastaj që është një prej kritereve kur e fjalë. Absolutisht. Atëherë çfarë ka çaluar në Shqipëri? Shqipëri funde krye ka qenë dështimi i elitave politike. Disa herë zoti Rama mban përgjegjësi për këto 10 vite, 11 vitet e fundit, sepse nuk ka arritur asnjë të themi fitore, qoftë simbolike, signifikative, progresive, kjo siç ishin liberalizimi i vizave, i cili preku këta 3 milion shqiptarët që ishin brenda Republikës Shqipërisë në mënyrë domethënëse, siç ishte antarësimi në NATO, siç ishte në shkrimin ne kemi festuar disa herë dhënien e rekomandimeve. Në shkrimin e marrëveshjes së asociacionit të stabilizimit, ne kemi festuar dhe kemi hapur shampanjën disa herë për hapjen e negociatave. Në fakt është edhe 4 apo 5 dhe sot që flasim nuk kemi një datë. Në realitet nuk është që hapja e negociatave është prandaj ju e rikujtova. Po pra. Kështu që në këtë sens, domethënë ka dhe për të ardhur datë që prek pak është domethënë Ukraina, ka 44 milion banor. Vërtet është një situatë në luftë, vërtet është Rusia, por kishte një veto të dyfish në Ungaria, në tani që po flisnim, veto financiare. Tek mekanizmi dhe veto i vetos dhe abstenimit që është aktivizuar pse radhë duhet të më çeroni. Gjeorgjia është një vend korruptiv, përveç pasaj pjesës që nuk shtrihet gjeografikisht në Europë, është vendi Kaukazit, e përveç problematikave tjera që ka, që janë të ngjashme me ato të sindromave që vuajmë ne si shtet. Apo Moldavia që ka probleme me Transnistrinë, me kontroll efektiv territorit e me tjera. Mos sqaroni standardin e mekanizmit abstenues që paska arritur të bindet Hungaria por jo Greqia. Pse u ndihmua Ukraina apo ishte një sinjal inkurajues për Ukrainën në luftë? Është shumë drejt fakt. Ungaria duhet të thonë ana tjetër e medaljes. Kishte një proces bllokimi të fondeve, janë 30 miliard euro që pretendon të marrë dhe që ka mbi një vit paktën që nuk është lëshuar asnjë fond nga Brukseli në drejtim të qeverisë së Viktor Orban, i cili për njëzë vërtetet ka qenë më blokusi në shumë nga proceset e bashkimit Europian. Por amasot doli nga sala. Më falë, dhe më flirtusi me Kinën dhe me Rusin. Dhe ka qenë dhe gjithashtu dhe më lobusi pro Republika Sërpska edhe përshjet e tjera, por nuk po zjatën në këtë pjesë. Sot, për kundrejt 10.2 miliard euro që ju lëshua, pra 1/3 e asaj që Bashkimi Evropian ja ka mbajtur gjatë kësaj kohe, pra ka qenë një pazar i mirëfill, ai doli nga salla për mos të qenë pjesë e votimit aty dhe kjo ishte një mundësi apo një rrugdalje për të mbështetur Ukrainën sidomos. Shansi për të mos e vënë veto. Më fal, sidomos me paketën financiare që është shumë e domosdoshme. Ajo është pjesa kryesore për Ukrainën, siç është dhe mbështetja ushtarake, sepse sot ishte edhe një vizitë e Zelenskit në Berlin pikërisht ditën që tanket gjermane kishin shkuar atje. Dhe natyrisht, pastaj është dhe pjesa simbolike që ishte një kompromis që e joshi Orban. Absolutisht.